Kamet një pyetje, Enisa, i përket gëzhojës që është gjendur pranë me të cilin është vrar Alex Nika. Është çuar herë tjetër për, për të bërë analizat shkencore se nga kush armë mund të jetë qëlluar jashtë vëndit, apo është hera parë, sepse u bëdhe një kohë shumë e gjatë, gati 13 vjetë që... Në fakt, Predha ka qenë sekuestruar që në momentin kur ka ndodhur ngjarja, por nga dëmtimi i saj, si pas informacioneve, nga policia jonë shkencore, nuk është bërë mundur që të kemi të dhënat të vlefshme të cilat mund të ishin krahasimore me armët që janë sekuestruar ditën e ngjarjeve, duke mos u bërë mundur kështu identifikimi se nga kush armës qëlluar Predha që i mori jetën të ndjerit Alex Nika. Me gjitha të kërkesa e policisë së shtetit, drejtuar prokurorisë Tiranës disa vite më parë, mos gaboj në vitin 2021, erdhi me mendimin dhe dyshimin se me kalimin e viteve dhe me zhvillimin e teknologjisë ndoshta mund të ketë laboratorët e tjera më të specializuara se ato që disponon shteti shqiptar për të bërë të mundur identifikimin se nga kush armë ka dalë kjo prej. Dhe nga ana tjetër në laboratorin italian që është dërguar kjo predh, ku në fakt nuk kam informacion ende se çfarë ka ndodhur, nëse është arritur të gjejnë të dhënat të vleshme për hetimin. Laboratori ka kërkuar edhe dorëzimin e armëve të zjarrit që janë sekuestruar ditën e ngjarjes, armë të përdorura kryesisht nga Garda e Republikës, për të bërë më pas edhe krahasimin e kësaj predhe me ekspertimin e armëve të zjarrit që janë përdorur ditën e ngjarjes. Por duke qenë që kanë kaluar shumë vite, siç thatë edhe ju, hetuesit besojnë që me zhvillimin e teknologjisë ndoshta kanë dalë modalitete apo ka laborator jashtë vendit të specializuar të cilët mund të mundësojnë të dhëna të vleshme për identifikimin e vrasësit me uniform të ndjerit Alex Nika më 21 janar 2011. E kuptoj. Mire, një të falenderoj për këto informacione, ndoshta medalin e Zotit Tahiri do të ketë ndonjë komunikim me gazetarët për të sqaruar dhe më shumë.